Shaki a erdhë bardhak? Pasha zotin, jo, unë nuk shtak jo. Urna. Krejt bashk, tu e thy krejt, kur tu arë femnat, tu në ngjesh ka pak. A di me lujt budallën di? Apo ten, të lojten? Qysh? Te ke po të vilezore kitë budallën mosh, qysh po të me mrejti para tine, te ati par konkurence ki. Bashk që këtë mënirë të radhënot gruja. A më kënë në Ferrari një blej për 10 minuta. Jo pra sot ti më kënë njëjtë si unë një këshë bu me pas qasë si gruje si tembë. Unë t'a kalzoj ty një për gjabin, ti më kalzoj mu një për lusën, ta një hojnë buke. Ti ma në dhonë t'i shkru që të. Që bloku i njëjtë. Kapja parët, baba, lakit e këpe këti vendit, se qëre, gruja jetë dhut, jasë dhut. Pa me rako, shperë, dojnë në në shishme, rejna hanë, hajde. Qëra mërë gjallë se një magara, të e thirë nena me vetë, apo më ljosh, apo të e se postova kumta. Ti me më përci luqën aldina, këndina ka shkëllë, ti qështë të lë me femlat huja. Me femlat në gjofshme, së me dollë me gjavi. Fëllë që i ki po qikës, më së po skena këto, ma son e filma për i vetë. Niko? Sa i punë mërë njeri? E a mu ju në me ardhë me burin te me gjiru një film bashkë? Shakive. Ta shpo mu desh ka apet me gjithë një burë. O, Haji. Shef. Ha? Herë. Ke thira? Po, hajde, hera. A veto, a s'ki vakta? Jo. Hajde se asën e tipe s'kom vakta, se jenë të mbrit dhe gjemë për një varë lekerome me zjeru. Hajde. Hëngjët të lutem. Meladie, kjo venë shreki në gotë dhe që është në shishë, quhet Romane Conti. Vera, dres që gjesë, kështë dhe gjesë milioni për të bëjbe, kure ku më bletë, më dhona Vera me shtrejt në botë, në rozëllë. Dë bëftë mirë. Pa, që e, Dani Glang, që e? O, veç ma ka dalë, se, Meladi. Veç se qëve dhe të mjavërë, poshtë, kështë të poshtë, të barki. Që këtë Vera? Pra me talil, shëkëm do është me buone, është që këm pas me qelë në sinë e ti djallit. A, e pëse pra nuk e le për me qelë për sinë e ti djallit? Pa që ka dalë, shonë qatë i putu me dalë. Se për me qelë në sinë e ti djallit, dhëtë me pas gjallë. Si e këtë që gjallit buët sinët. Për me pas gjallë, dhëtë me pas a gjallit dë një nënë, që e ka buë. Për me pas, ajtë dhe një nënë që e ka bu, edhe baba du të me pas një gru. Dhe me thënë, apo më kuptan? Jo, s'po të kuptaj. Apo në veç edhe pak me pi? Pa, që shë pi e dhe shlirë, se adhe nuk e problem, dhe që mu sëmë, nuk e më dhejmët mu që e pente. Po dhe? Se të defar njerën e mëne. Po dhe? Më së të ndërë dhe, pi e, veç pi e se kanimi e dhe që është që e se... Ma ka dole, se pëm ase. Melodia besa që kur pëtë shjere, lukë dhe pëman gjëtë. Se, më gëmë, që që më thëllu në tisa edhe një poezit i një farë, këse vjeshat a këmë kushtu. Një me, sa shumë më pëlqenjë vjeshat. A vetë i ki shkrua? Apo vetë, në vetë pe leqkës mëllës shpertit. Sa mirë, a mëj me një? Po, mojtësh se, une me thëmë drejten, ti kur për të këshire, lukëthe për ma në gjithë. Ve lukëthe ti, për preke, pra mas për më delë kjo dhimë, të në përshkët e nalë, të kreve, të majtë e gjisat e kumve, asë spedia së shabubohet. Falë, që kjo ke poezia? Je tipistik farë, je, sa kjo poezinë e këmë shkuat, eroj me gjelazi. Qështë dhe të kalëse këti? Meradia. Meradi. Sa herë për të shëtë ti, kur...
Kur gjë se më kujtohet ma. Harran. Ma hup të rëzin, balancën. Kur pët shët ti... Kur gjë së bëni ma. Që fëll dishka, hajt. Hajt fëll. Ja kur gjë së bëni. Mira di. Që ki luqa me ti... Kismet... Një fëmi. Luqa plus mira di... Dashuri. Edhe e këmë shumë një zemër me gimik. Faleminderit që dolem ta kem. Unë jam Bekimi, shkurt Eki, jam udhëheci partisë artistave të Kosovës. Pak. Pak? Po, pak. Për partia o artista të kjoj Kosova. A që ashtu? O, njëri, kej që ashtu. Shëmë mëjtë në mjë një mëni juve? Na, po dojmë e bo një reklam. Një reklam për partinë tonë të re politike, për pakin. O, njëri. Qështë bë artistat në politik? O, njëri. Gjem. Nëse keni dhe një problem, pja gjenal, pja ndena, kalzane. Kalzane, zoni, kam gjinën ati mrejnda, mëjtë në mjavë kërës, ju bojmë problem. Jo. O, njëri. Esenca është që na menojmë që veç me artë na mujna me pështu vendin, Kosovën. O, bash ashtu. Kam mirë afshefta? Jo. O, njëri. Seriozisht? Jep. Nga gjem. Këtu pështim mas ka. Këtu ka pështu, kësh ka pështu. Këtu që thonjë ka që fënim, po. Po ma merë menja që pedin e cilin e juvë. Ju e një të këshirë, më kiqë, më politikë, për qera se e në arsia qera. Ju pëtë një me hinja ti ku jenë milionat edhe me këshirë me shkopë të një sëndë, për shumë, te këto kimetografia me këshirë me marë të një film? Jo. O, njëri. Jo, na jemi kundër nepotizmit, kundër korupcionit. Këto jënë sanet shpifuna. O, bashkë ashto. Yeah. E po pasni me hupra. Ngone, leklamo një legjestraj, nuk ka dëne problemi malë. Po, mune që shpesho këtu, jo veç keni me gjujtë parën laqë. Edhin, se, që, ma i zbali, kuj keni kravatat dute? Kravatat? Aj. Jo, njëri, na jemi kundër kravatave. Na asë nuk i qesim. Op, njëri. Ja. Ma be, op, njëri, ma be, ma zëngull një be kumbe, qështu se qështu po thane tani. Ma stu i se qesmi. Edhin, se nështë të bashkë të me qitë. Më rëmo me qëti, qëti. Na, nështë ta dhe i qesim, po tani nuk i qesim. Hop njërë, bashkë ashtu. Nuk o benon që shkollajt bësh sot calë, be. A më kana qeter patra që kim t'arë zban. E, kure me ndojt e njerë, thëmë, si be dhe e bish në këtë dinjot flejqet atë me laqe. Po, dhe qysh. A kana qeter, mos me pas të shikimtar, hish nuk ban. Qysh dhe? Qysh? E që për që e mëllune me gjallë likun, ish nuk i qëjmë punët me, as t'i farfeja se në mire nga vjasht. Qysh dhe qysh? Farthash? Qysh dhe? Si be qysh? Farthash, për sërit e farthash, fjallën e fundit. O, zabë, më falbe se që katër netë s'kom flejte, dishka fokusi po mund, nuk e kom bash fokusin në regu. Oni, farthash, fjallën e fundit, për sërit, ma hajde. The... Ti ma kesh që ti me Gjallniku nuk po mund një me u kuptu. Po, e ne? Edhe ishtë valla që që shtu me të vjetra. Fol be fart boj me Gjallniku, fol. Prit me nora. Hajde me ndonë ma frejk. U me nova. Ha? Shko një të psikologu, bre. Ta, me më vë gjithë ti trondish asë jo puna. Jo, bre, zabo, seriosisht e kom. Shko në aty, që ta shkuja adresën, në sekund. Shko në aty, i thu, bardhu ku më ka që u abokati, a i më liri, a i më nje. E din sakt kush jam,
Edhe kur rini aty është super psikolog, ja u zgjedh këtë problemin. E ne? Edhe mandej, hojmë buk. Më gëni që. One juve javë bi, shatë ju vim protestuës, javë bi gjinën, në me thonë, pesë vistrës për Gjermanisë, javë transportaj me BTSV-s, me kamiona, i marë, në me thonë, patriotat gatshmë. A, me, ja veshim majicat me shibonja, ti zbërit e të sheshe, e gjeg me kalme, ket në havoj, qojmi, bëjmë probleme. Veç, ju, kalzëm një kushë kretari partis. Oj. Na nuk kemi kretarë partis, na jemi kit barabart. Op njerë, që shto? Ja. Yeah. Po jesë këni kërkamën, e? Qësh me në pa kretarë partis, ju? Po, ju vini kretari partis, për kalzaj, bile kretare. Ju vin një dikosh atë që kollitat? Që është lidhën sindat? Po një kompanë një qik dvojlë atë të vojlë ju bëj brete mollë, dike të rënë me po. Kaka, e bash qështu si jo. Qësh për ju vin juve, javë bi edhe e bujmi kretarit partis, unë javë ligjes rejlë e kramat pa po. Jo, njeri. Na, kjo nuk është politike jo, na. Qësh jo? Zgat ma dorën, më thëmë, se këshera njonin që qërë mirë, Andena, aja shë që jemë, aja nuk ka qef për të ti mi bujë ju, se do si latë. Si pëlqenë, s'ka simpatvi, e vjenë, e tani ju qëtë probleme, mas Andena, kështë që mirë që e zgatë të dorën, prehajrë në koftë. Zabë, ku shëmë me qëta me Lushën? Nuk e dhejbe kom interesa, për te, a që është pagaj lek duke mune ta, ja? Po t'kuptoj, po t'kuptoj se nuk e ki letë edhe ti me quran. Si? Gjumi, zabu. Qa, po t'i lësha. A bo lëqo, a ka ndoze një problem? Ja, për probleme, për zabu, për e kundezi. Këta kanë ardhë me qirë me bu lillën kretarët partijës. Lillën kretarët partijës? Urime me gëzuar, përherë! Faleminderit! Qështë, veç kam e situata që da me shku me gjithë Lilën edhe me thirë, me këshirë se ku me ditë nështë edhe spranën, shako, dhe një plan program! Pa qeter! Edhe, që ka mundë si shko thërë vetë Lilën ose me ratë qërën me vete? Pa qeter! Se? A mund të drejtonë? Pa! Goni me ju politikanë. Jesim politikan, këten artista. Artista e ndonit miri me politik ju, a? A deshëm thonë pak ma herat. Ha? Këta që shë kishin në të plan programin, e kishin që këta kanë me shpëtu vendin nga kriza që do të... Tua! Tua! Ahahaha! Që këtu i ki dokumentacionet e pensionit. I ki edhe 30 vjetë përvoj pune. Por mos gabo me deklaru babën dekun, ha? Edhe mos e shtimo shumë se note 8 vjetë se shkon burg si për njeri. Plus era i vjen banjesës helmosh. Qa vla dokumentin? 700 euro ti pagjes. Okej, fajn. Qa vla? A po do kupon fiskal? Qysh? Ja ba e gare, që, hec. Hec, mua se m'ke pa kur, as unë ty kur një jes t'kom pa. Tung, hec. T'fala bab. Se bre gjallnik po tutësh kështon? Unë e sabe njarë zakonesht. Qimë zona i sen, po e ici, të një ma pun këthina prap. Jo, po jom për vetën të e shkru, vjetës time jom të e shkru një libër. A den të me shkru, a? Una? Hajde bashku këm qef me dit, a din kështu letë zoma pak të adi stilin e të shkruarit. Ashtu me ndova dhënë. Së kam interesan, kaldëm që ka katre? Prejt pak.
Ama ja pret veç pak. Maj s'pari duash me nasiguru dy viza, për mua dhe për Suzana. Një banes, në La Paz, në Bolivi. Bolivi. Edhe një rogë mujore. Veqa? E, veq. Qa qa? Qeka. Oh, ma ki ndreq ditën. E, po, qështë dhe mos me të ndreq ditën, po. Ty për të ndreq ditën, po, kune qëtër, kur kune në të ndreq ditën. Po, një ti me që më Bolivi gjithësysh, apo, veç në që u fshanë bërgë, se të këto budalakina, këto filmat Hollywoodit, ka i ke po? Sot e malë. Edhe këto falsifikime dokumenta ashtë më shefi pak ma mirë, bre. Bo, nuk e pak ma profesional. Co në bari nuk ma këto. Shihëm e, a. Bolivi. Legenda. Pa stres. Pa stres, gjallë. Qetëso, qetëso. Pa stres. Pa stres, pa stres. Qetëso. Qetëso. Hmm. Besoni gjem. Keni mu binde dhe vet. Vish keni me fofar talenti ko. Fofar kapacitetet. Qesh sa të e fol një temë veç veç kër kapet e tema. Ko Lilo? Fol që bose gjinën të prit. Mbare, më bëjnë. Qish bëve? Po se më foli me para këti me calë, për këta. Fëllë, be, fëllë, fëllë. Altë. Zonë ishte. Shë zonë ishte? Ndoshta në poshë gjysh, nuk i dihet. Hajde me përherë, zotë i vatash një calë të mërtë, mbarë. Kush më në gjesh më bo? Tej, me lu që tej. Hajde përherë. Ej, shkofa unë se kom pak punë, dhe s'keja, më mrapa të shefin a prapë. Shamare kë komunike me mu. Për një me a. Ai gore, jam të po. Ma më thonë, hej, apo më s'kinë së më kalitaj? Gjavi. A për një? Pardonku, advokati i Gjavit. Së mund është të... Hej, vlatë kam se që më s'kinë se, po dojnë më mytë, ka... Harrova me t'kallzu, Gjavi më ka që me t'mytë. A, ma, ma t'lutë, a ki babë, a ki nonë, a ki... Së këmë kërkanë, krejti këmë mytë. A, i horë, pëbëj. Së më ka që me t'mytë, më ka që vesh me t'pjagosë. Po, unë jeshtë shumë jam njëri i mirë, po t'lo me zhjetë ku pëtanë. A, ma, me lasë e krejtë keqë kuptemë, luk... Vendos ma shpejtë sa jo ma lojnë zetë. Hajde, dhe kishtë në vojtë komës.
Ai gore, mëre, i lirje. E kja? Gore. Shumë kukë shumë papak. Papak? Po. Se të spaske kufi, spaske. U dhe shumë në. Mërdita, se të kjerë një fëmija të spedi njëre a ka fleta, s'ka fleta. S'po flem e fëmija sotit. Shemi për të bona këtu? Kuraj e për atët, sa u ka dare, kemi artë të psikologit i pastroj problemet tona. Unë s'kom punë të psikologu, edhe marra me në po dikur që kemi artë këtu. Se me marre, nuk o marre heqë. Kemi artë i pastrojnë problemet që kemi ndërmjetë. A ke konë që më atë këtëm të njerë mushnojt, atë këndaj. Po be edhe... E ne ke shku të doktori mushnojt, be. Po. E që ne kemi artë e psikologit, ne i pastrojnë problemet tona që kemi ndërmjetë. Që kjo është, e ratë, e ishë moski gale, preqëtaj. Mirë dita. Mirë dita dhe mirë se keni ardhë. Ja, më fani për zëtin, më fani ju lutën për vanesën, po janë dizatë. Ah, më nuk ka problem, hesh, nuk ka problem, hesh, vanesa, disa vakët kemi nja. Vakët kemi nja në bohën mëramnje, hesh, po ki kajnë. Shumë mirë. E me qka mund t'ju ndihmoj? Unë për cionë. Unë gjubatej! Ku është problemi? Ha, problemi. Që kjo o problem, se ne nuk e dim ku o problemi. E që kemi arta zjedhëm problemi. Që për shembol, une pres një caoc, e une me ndoj se une jën baba. Jo, ti nuk je baba, edhe kur se kon baba, edhe kur s'mun mu kon baba, unë jën baba, edhe jën djo. Në, une jën baba. Unë jën baba, doktor, unë jën baba. Që, shef, prit një pa. Ju nuk e dini hala se cili doni ta merr një rolin e babës. Ja, doktor, s'kemi çka me kuptu këtu, veç kërruje që i gjalli është i jemi edhe u bitis këtu. Që 5 muaj, po që kshane asë një farfesën kuptojnë. Iq. S'kime shka me kuptu, po gjithë mombe, unë i boj kejt punë të shpijës, unë dreq bukën, unë loj e endë, fshi, ki veç vjen për me fletë, kur gjatë që atër zbon. Rrin, fleqën, asë një punë zbon, ki gjithë ditë rëndim, që sot ma ishë ma bonë, se sot e kumëther, arrotekin këtë përventilim që është këtë firmën. E nëse ka këtë mishë kishë bosh paja, të ndajnë. O, ti s'mun me pare me blekë. Kujdesin, o ti zotni! Farë me s'munë me e blenë, si ti kjesht lashka të... S'munë, s'munë jetë, kur njetë me blenë! E ti, si me parë, s'munë me gjithë, pritni, se unë tani e kuptova. A, dhe mërë, jo. Se mërë jo dy, nuk e bani mendrime, a? Si, të ti. Ja, për shemëll, ti mundesh njëherë me u bo. Baba, njëherë, nama. Njëherë, baba, njëherë, nama. Edhe ti njështu. Njëherë, baba, njëherë, nama. Njëherë, baba, njëherë, nama. Jo, lute. Po, me rëndësi është që të ketë dashni. Mirdita. Çka mund të më ndihmo? Kur jave vesh fast kshera, po kshera. Kse... Dveshve, a keni kse dveshve? Po kemi. Shumë mirë. Se, me din, gjinja edhe jo shiten po besaj. Se të marrë vesh, kërkush. A je sigur që nuk me ndihmoj diçka tjetër? Nashta be? Nashta... Kse... Një... Aten... Kjefte... Që
Të ju vinë, se menojnë që... A, më së pëdon prezervativa? Jo, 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 këse balona, jo. Po, pezoj mjo, një qëftë të na, mësi, mësandena, mësi... Të kërihet ju vinë një dishojnë. Po të jere, një problemi, po këta se dinë. Këta du të me shku të barnatorja të me lipë, po ata e dinë që lipin, jo, jo, më këqitë. A më s'pomenën të asë shadzanis? Në ashtë të be? Që kise një halësteme o të i vetë? Okej, që është që këllaj? A ishtë te për i mirë? Nëse dënë kemi edhe tjetër loj diqka? Dhe të në ma. Zotni? Goptal qaj taj, po Majmun! Majmun! Më së më thaj më mra, po u kesh kuptao. Për psikolog këm të të buja, mora vesht. Unë e ki presëm cal, full qëtej. Po full dhe full! Po këta është më tungna me full. Full, më që është më tungna, ti du është me full! Full! Që është full, bërshdo! E që ka me full? A, bardhok be këmbane. Hajde, hajde, besu që e këta, hajde. Po ti besë më të mjësë me gu. O, doktor profesor, që zohë? Ne e kemi një problem, e kemi gruen shtatë zanë, po se dim i kujtë është mija. E i kur qysh s'po muj mu marrë vesh, di më në këtë punë. Më le ta që një kuptëve. Po pse më le s'ka zëshit ma herë? Do me thonë, ju jeni ndo prej grus. Edhe jeni po bashkë. Jo, iri, më parë, më parë, si më parë, konfuzion. Farë bon me njeri me këtë, farë bon njeri me këtë, hajtë, farë t'i bojë. Pa dhe ju, edhe ju, duhet të ditë që në ditë sëdit, këto farë gjona nuk janë ma tabu. Nuk është të marë, nuk është marë. Ta dhefësha, mbaren ta dhefësha. Ta dhefësha shkollën që ma kije. O, bardhokit ja dhefësha, fëtërën ja dhefësha, e shëshnin ja dhefësha, e kitë. Qu se sraj këta, ma. Hajde. Që s'ta hona më se amë e zërë? Në, në, në. Qysh për që është e këtë napën qikën? O, man, këtë kuptim. A, kësë kuptim, që kësë kuptim, ja, dësa njerën e kam ytë, pa kokër faj. Po, dhe, po. E mirë së në vizja. Hajtë, ma si potekësh. Po, është familën, ka zëmë ku e kam mian. A të kanë morë dhe mërë të familë, sa? Jo, ble, u mija, lirë që i thonë ju. A, e për këtë punë këtë që amin me thonë është që... Shka? Kur që, të këtë një qika e vetë, ku dënë e qënë? Po, në gru e kam. A, je ma du ma? Po, më le, freshës hell, milja. Pse së është me shku të gruja jote, po me edhesh me qika të huja? O, man, mijan e kam gruën, apo kupton? E, kush ke mija thash? Lilo dhe? Qa Lilo? Boft mirë. Qa në? Ka shumë të ishë. A në... A si më teke. Eva! Dhe po më thuj bani ju gjatë. A, u farë hajë vëni! Ndallë më zabo! Ndallë më zabo! Si për ndallë, ha, për kje? Nga mu. Që është po thomi, a bo me mshelë, a do i ka të mua betë mu. Po si ta mshelë me vla, ha, a kje një përpëzim? A do që është mas mirë. Ha. Me marë fëmijën me rritë ti një javë, unë një javë. Si Luqo dhe Gjavi që kanë rritë Lelën. Farë folën, betej.
Ne unë të rejtë stollën tim si atë ti. Po te ke pa fër e vladi, a që si e vladi të në të kisha. Po jo be na edukoj ma mirë, plus kjo ka non, Lilo nuk ka non iq. A ke pa fër non e ka. Po qysh pëthu be vla mja bo, qysh pëthu mja bo, bro? Dija funën një aftaj. Zga të dora, ajlojnë për një ave gjys. Hajde. Po vlej, vlej t'ja falem me njerë ja lukë të nonën. Hajde. Majmun, më të qkoje helbet mendja ka e keqja. Jo. Unë se nuk posh e se nuk thash. A i qas gjo, tak, ka pysin. Iq. That's it. Po zbun be vla, zbun, a e shep. Nuk ka, cullo është i jemi. Jo, cullo është i jemi. Po që të e shoha, shajt. Po hajde pro do e shoha. Hajde. Cullo është i jemi. Jo, gjole është i jemi. Faj po, a jem dhon pak. Koj Lila? Banjo. Shami ke bo qike sa qjarë. Nga mjesha për thëmë. Veç për dhejke pak si shumë se qeshte për prezorit kisha qitë. Që të bepras? Po mos, po vanovo të adi se mbanjo ka i... Së problem, tëre sa bali e pras që ka jemi o. I bilbilit, në në ta, në ta të trimit, dashurino ku e i ka. Me këshira ja, pra në nësë, pra në nëzët që shi të ekët, të ko. Si të ndrëshim me vla, farë të bojnë? Si dhe shë me bovo, me rritë dhe qik, ose gjallë, qyshe ka rritë dhe zaba dhe luqo. Qikë e dhe gjallë. Faj po, jem dhëm pakë.